Mirë, tani në skenë do vinë dy gjuhëtarë, po në fakt gjuajnë, po nuk janë gjuhëtarë, nuk e di se cilidhë bashkë, vjenë Skifteri dhe Nasi Gjymi! Figurë, ose se kënë këta në është njartë pa pamër, për kjerë të lasët, që amë të thonë. O, Nathan! Ma ishi këllese, gjina. E, se orkestra pa pame, ishin të këtë vetëm kësho për jugo, nasë, e në i thashën, ka për i si, këthash, mere rrugën për mles, u thurën për lesër, hike, nëjde se to, a, figurë, thash, rrë. Jarë, jo. O, Nathan, për si të më gëgojnë, asim ke proti mua, e, si s'pas ka si rëpë që të më gëgojnë, thë. Si s'ka rëpë, e, po sot është e djelë, ka nikur në lushje për pazar. Me se ka një ikër figurë? Ka një këmë se tërë. Por kjo është lasit me lasion djena të papamër, ju shekim rapa. Pse? Ne, kur dalim me ble bugën, e blim Tiranë, për fiksim. Mirë se e blim Tiranë, për do në me dalim me Lamborghini, me morë bugën Tiranë, në nëtë. Jarë, jo. Po si asë i rupë, s'ka si të mgëgohë, nëse. Si s'ka rupë? Ku orë ta? Ja, ku, të fika që... What the fika, ej! Oj! Anasa, më falja figurë, po, sa zju e ishte kjo, re, se më dukë vetja si me shimë Napoli, për shkje është lasit, o, re. Kjo është gjuhë gogolare. O, figurë, na shëmë në restorant të hajmë në izore, në respektat që... Të hajmë? Po! Do të qoj vlaj në një vetë, që të lëpish gishtat. Në jo, re. Hajmë shpetë me vlaj, shpetë me, dëgjë. A ty e më bëj si gangster se a jeshi të mërshëm a i kje ka? A të kërë restorante? Po, të loni. Po, ne në të shku me horë, jam e bo shërë figurë. Mi, po, më sa shu se atë që ka bërë a i, o sotë i matha, ma vetë kërë kujtoj dridhem. Gatë forë si tu, më lush një? Lu, loni. E jo, që të punë? Po, që ka punë? Që ka bua jërë figurë? Ata që ka bërë aji... Me, hajtë nga qëtë hajtë nga i zërë. E, palesa trupi, palesa tipi ka për cena. 2 metra, palesa i bolshëm. E, ka për jashtit merin zidhë dhe ka për shtypen. E, o nathë, e. Sjerët ke qëllat. Vetë më bej rëmuj ti, se aji eshi të mërshëm. Ata që ka bërë aji, o zoti matë, që ka bërë aji gjyshe beri. Gjyshe beri. Po, do tjetë në Europi matë, se shto, Më njohë. Apudheta, busbarmari, apudheta. Qishtë, o, si kjo raket të kësë gjithë. Qishtë, se ka me shenë ropi si panakota dhe që ka të kam parë. Qishtë, Hapu dhe. Alas! Fem! Hapu dhe se jam. Qa kje? Qa bana figurë? Qa be, kje kje, qa be, kje, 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 Kush me erdi mua? O figur, a kena i zonë me honë, o figur, me nabona i zonë me honë? Qa të duash ti? O figur, me nabona, na i ravioli, na i tatelini, na i eskalop, na i kshu, na i zonë të më thënë të bërë me dhe të gatuar me verë bardë, që italiana, rrë? Lop, lop, të apu sa të duash? Na i bëndos? Jo, ne. Erda, erda, tjeqe, kush me erdi, kush me erdi? O, no, sa i forë dhe shkë, o, si... Si filxon qaj, si brixaj, sa është ajo, re, fërës! Ore, lere, po thema se ate që ka berë qyse, ka berë njeri në botë! Po, që ka bërë, figurë? Lere, se s'ta thema? Ka si furtë, është! A, je si furtë! Që ka bërë? Nuk ta thema, do! Po, ma thujë!
Mi thon kashnik ashtim pistolet sidomos venit. Po me pistolet kemi shtir tern me 7-ën e sa. Po se ka po, ka fut 12 pikstasin atopin, sa ka po. Me keq akoma po. Se ka po. Nuk ta them. Po ma thuaj se un vdes po ta po. Qysh e bëri ai atë, qysh e bëri. Po sa po ne, ha, ma thuaj. Mir. Ha. Do ta them po beto që sot i thua shiriu. Po kish laset. Mir, edhe po ja se njeriu thuaj mos ta sot njeriu. E tha mona. Sa. Ashe. Ty që ta marrësh vesh ti. Pusho se erdi. Atë keqe, va. Me erdi të keqe, na këto që porosit e të besha, na. Na të keqe, në ti. Rafsh. Të besha, na, do kësu. Gjash të kapina qonë, s'ka pishu. Eshte mi. Atë keqe. O të bërë, na. O të keqe, në ti sa në qëti. Zizër? Jesus! Forgive me! Jesus! Pa se në respektovi si shtua të përsa o s'gjeri! Po, Jesus! Të kërë! O, në pëtës për... Po, në! Ku shë zgjidhi si këtë? Pashtë mëllë të zotë, lidhë së me, re! Lidhë së në bëni së tonë! Se ky nuk e di kine në fshatë bejtë surpriza! Atke! Ka që surpriz për ty! Qa ka? Qa ka morë, re? Ti mbëllë si! Ka më sjetë të preferuaritete! Ti mbëllë si! Shikoje, shikoje! E shikon! Mosap! E shikon! Mosap! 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 A se i ta kja gjithje! Wow, apurre! Apurre! Të preferuaritete! Qa? Po keqe në qepe një! E në dhe! Bjeq! Paska pëshur dhe qa një gjë! E! Leks! Je betë! Meri jërë, meri! Të shikon qa jërë e ka zona jonë! E! O fegur! Se shosë një nëjë fmi, vogën a sakin e vasë nësa marë e se! Jo, keqe, e shë qepë, nabë duk duja, hatë keqe! O nësë, pa sa ka po si kjo e lecë të së në hoqë të... Sa ke po të e figurë si se ke i forta, e? Sa ke po si se ke i forta? U, apu dhe, jo. Sa ke barë a valla, sa ke barë? Ha, ha, s'luaj të shosë për vetën time, unë se njaj keqë. O nësë, sa ke po në nësë keqë? Ne, ta tregoj nësi, se unë nuk flasë për vetën time, zakonisht. Që ka po si kjo figurë, e se më hoqë se tronin, a? Shiko të ashi që ka bërë që. Që të ashi, ishte në shpit vetë. Por? Edhe, si zakonisht, po e rrifte e gruaja. Jëtë marë që e filloj vete, dhe po thamrin një orë si që kishte zakon. Kur 10 minuta pushoj, thamrin qash që të kjetë si këshu, vun veshin gjithë të dëgjonim, që i bualaj se ku e gjeti këta fuqin, një t'i shpëtuar fatë bardhës të shoqes, një t'i dalë këshu dhe i tha, moj e bej me! Moj e bej me se i ka në mamaja! A se ka i forë që këja figurë? O, a shu e ma... Këja pas ka por rupë super figurë? A shu e mba në fjallën a i ka 20 që rina ma majo? Klikoni këtu për të regjistruar në kanalin e Top Channel për të parë gjitha videot e funit. Ma boni halal, ha?